Në 2000 shkalla është banore e lagjes numër 1 të qytetit bregdetar. Shtëpia e saj nuk mundi të shpëtoi tërmetit të 26 nëntorit 2019, duke pësuar dëme të konsiderueshme. Për mikrofonin e Adrianet, ajo tregon se banesa është vlerësuar e pabanueshme nga grupet e vlerësimit. Ka ndodhur me shtëpinë tuaj në datën 26 nëntor që ra tërmeti? Ushem, mori krisje, ushem. Shkova në janar, bona aplikimin si gjithë ke komuna. Kanë ardhur dhe kanë verifikuar, kanë shikuar. Unë nuk kam qenë shtëpi, ka qenë burri. E kanë zjerë të pabanushme. Ndonë se banon prej 30 vitesh këtu, në gjmi është prejtë se nuk ka mundur të legalizoj banesën dhe ky fakt është për penges që kjo familje të mos përfitoj nga grantat e rekonstruksionit. Ajo thotë se është detyruar të marë para borxh për të reguluar dëmet e shkaktuar nga tërmeti, pasi të ardhurat mujore janë të pamjaftueshme. Me një burë të smur ka morë borxh për me riparu shtëpinë se jemi njerëz të gjallë. Edhe ajo pjesa që ra, që ka qenë çame, që në tërmet, kur ashtu ajo ra, komplet poshtë. Nuk e di çfarë them më tepër. Kërkoj jo nuk keni përfituar asgjë nga bashkia? Absolutisht asgjë. Jam me një burr pa pension, pa kem, pa asgjë. Me ilaçe me të. Rroga ime s'del për ilaçe, për drita, për ujë. S'ke atë legalizimin, s'ke letrat. Un kanë dhier pengesë legalizimin. Po, po, po. Kur kam shku, se ke tapinë e shtëpisë. Kur të gjithë i kanë bërë. Sa vite keni ju që banon? Që 30 vjet kam këtu. Kam qenë e para. Pysni lagjen. Ose shkollën. E para kam marrë në këtë vend. Gjithë kanë bërë. Kur po bërën pallatet? Ku po marrë leje? Pse unë s'kam. Të tjerë ti kanë bërë gjithë. Nërmia kërkon ndihmë nga autoriteti vendor pasi gjendja familjes së saj është kritike. Ndërkohë që afati për të përfituar nga grantet e rekonstruksionit ka përfunduar.